Mirëmbrëma, përshëndetje, mirë se po takohemi. Besa Foundation nga Gjermania, klubi i prodhuesve të Kosovës, organizata Germin së bashku me Global Albanians Foundations kanë filluar fushatën për mbledhjen e fondeve për t'ju ardhur në ndihmë familjeve në nevojë në Kosovë, duke u amësuar nga një pakë me ushqime dhe produkte bazë të higjienës. Pra fushata Besa për Kosovën diaspora në ndihmë të ardhëut gjatë Covid-19 ka për qëllim edhe mbështetjen e prodhuesve vendor, duke qenë se të gjitha produktet e pakove të ndihmave do të jenë made in Kosova. Ne sonte pikrisht do të diskutojmë për Besa për Kosovën diaspora në ndihmë të ardhëut dhe atë se si ka lindur gjithë ideja dhe si po shkon mbledhja fondeve. Si do të bëhen për zgjedhjet e familjes e gjitha këto me tëftuarit tanë Asrit Panxha, drejtori i klubit të prodhuesve të Kosovës, si Ana Betullahu, bashkëdrejtuese e Germin, si dhe do të kemi edhe me paraqitje për mes Skype-it Ilir Seferin, jetën e bizneseve të shqiptarve në Bavari, Fondacioni Besa dhe Lirim Krasniqi, bashkëdrejtues i Germin. I ftojmë në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Pastet mi se erdhe. Si bukallon? Shumë mirë. Mirë o metë më dhanëse. Se fantazi ka metë. Ne të da shumë një material që ka përgatitu Donika pikresht për temën e sëndme dhe këthejemi në studio. Ishim duke bisedu rreth shifrës për 850.000 banorëve që thuhet që jetojnë në diaspor. Si pas asë kësë. Në Evropa, apo në barë botën. Jashtë Kosovës jetojnë 850.000 si pas asë kësë. Gjysë ma përbësejme të tynë në Gjermania të koncentruon. Kresishtë në 350.000 do të me qenë në Gjermani. Gjermani, Zvica, dykun edhe Austri, po e arrinë. Mirëmbrëma nërë dhe mirëserdhët. Pikrisht Besa për Kosovën, diaspora në ndihmë të ardhëut është një iniciativë që ka filluar tashe sa? Dita e dytë. Ka shpejt? Po. Edhe? Qëka ka ndonë në ditën e parë? Ta bojmë një përmledje të ditën së parë. Në ditën e parë e kemi prezentu në disa media idenë, dhe të fillimisht si kemi arte ideja dhe si e kemi konceptu projektin. Kemi fillu të mbledhim fonde, sot është dita dytë, vetëm e kemi kalu më shumë se gjysën e fondeve të kërkuara prej 30.000 eurove fillimisht që është. Pse keni bo 30.000 euro? A ka qenë kënë një shumë modeste fillimisht? Apo keni mendu që me këto 30.000 euro do të mbuloni atës se qëfare keni cak? Jo, na e kemi caktu dy komuna fillimisht që do të ndimojmë. Êshtë komuna Vitisë dhe Kamenicës dhe një pak ko e kemi nda dhe të derin, e kemi nda proporcionalisht dhe 15.000 euro për Kamenicën, 15.000 për Vitinë. Dhe kur ti mbledhim këto fonde, i dërgojmë në këto dy komuna. Kaloni me komuna tjera. Kaloni me komuna tjera dhe konceptë është shumë i thjeshtë. Ne nesër nisëm i për viti, i kemi 600 pako për familjet, prej ty në 500 njën nga fondet që mbledhën nga diaspora, 100 njën nga prodhuesit vendorë që cilat të nda. Dhe me këto pako, 600 familje dhe të kenë ushqim për thua se 2 avë, më shumë se 2 avë. Po të njëtën ko edhe 50 punëtor dhe të marin pagat. 50 punëtor të prodhuesve vendor. Të prodhuesve vendor dhe të marin pagat si rjedhoj e kësajnë ndime. Dhe të jënë prodhu produktet, ne i kemi pagu, me ato mjetë e në pagu punëtort, sepse prodhuesi ka njep qmime dhe të pas një fitim. Vetëm kosto e prodhimit është mbullu prej tyre. Dhe të edhe ata jënë pjesë e kësaj fushate. Qëllimi është që sa ma shumë punëtor të marim paga dhe sa ma shumë familje të ndimohen. Të ndimohen. Vetëm të sfjegojme qenë se është dita e dytë, hera e parë në ndrimin e natës, gjithë kjo iniciativë që është marë, si janë përgjigjur bashkëdhetarët, themi, diaspora, me qenë se thebë dita e dytë dhe gjysma është arritë, në këtë kohë krize, ku edhe vetë ata po kalojnë krize ekonomike, themi, në vendet për kase ku jetojnë. E vërtet. Sot është dita e dytë dhe ishim do diskutu ma heret, dhe ne shpejt ka ndodhë që jenë grumbullu fondet, po nuk është shumë befasi për Gërminin, të marë për asysh që disa vjetë punojnë me diasporën dhe asë një herë ndima diasporës nuk ka mungu, qoftë në aspektin financiar apo edhe në aspekt të tjera kur ka pas nevoj vendi ynë.
kështu që dje kemi marrë shumë thirrje, kemi qenë gjithë ekipi në telefona, në mesazhe, më njëherë si e kanë pa, kanë qenë interesimit se qysh mujnë me dhuru, si individ, qysh mujnë me dhuru si kompani apo si korporata. Si mujnë me ndihmu, si mujnë me dhuru, edhe si kompani edhe si individ. Është shumë e thjesht për shkak të Facebooku. Do me thonë, mundin me u fut në Facebook edhe me kërku besa për Kosovën. Edhe del, do me thonë, është me njëherë donate button edhe mundesh me një kartel thjesht që e ki me dhuru. E mira e këtë kësaj punë është që nuk shkon nëpërmjet websajteve për mbledhjen e fondeve, të cilat rrjedhimisht marrin një përqindje caktume për shkak të shpenzimeve. Kjo shkon 100%, dhe me thonë fondeve shkojnë për produktet vendore. Mandej krijohet kjo pakoja me produktet ushqimore edhe higjienike esenciale, e cila ka vlerën në 26 eurove, edhe këto pako mandej shkojnë në për komuna. Se pikrish 26 euro? Po kemi përshpejt dhe tëtë ka miel, ka makarona, vaj, qumsht, dhe tëtë si shampona, letër të toaletit, do të gjitha produktet esenciale që janë. Edhe gjitha janë arrit prodhime kosovore. Do të thonë se cili prej tyre është produkti i Kosovës, përveç orizit që është paketuar në Kosovë, sepse ne nuk prodhojmë oriz, po është produkt esencial që duhet ta kenë një familje. Po janë do të 26 euro është pakoja që me kemi thënë mirë, nëse dikush i dhuron 26 euro ndihmon një familje. Po kjo pako nuk është fikse, do të thotë. Ne do të shikojmë edhe në bazë të nevojës dhe kërkesave nga terreni. Disa produkte mund të ndryshohen, disa të shtohen, disa të largohen, po qëllimi ka qenë të jetë sa më gjithë përfshirëse, do të thotë që shumë sektor të ekonomisë të përfitojnë. Kjo është për fillim. Ideja si ide ka ardhur nga fondacioni BESA, do të thotë që është rjeti i bizneseve të Bavarisë në Gjermani. Ata na kanë kontaktu, kanë thënë, e kemi këtë ide, po dojmë me mbledh fonde në diaspor, edhe mi bo pakot me produkte vendore. Po të ta lidhim pas pak edhe Ilir Seferin, nga rriti biznise e shqiptare për fondacioni BESA, që diskutojmë edhe pikërisht për të. Edhe mas në nana kemi thënë, mirë, na njemi me Ilirin edhe miqësisht kështut, edhe ka thënë Astrid, a je i gatshëm ti me prodhus, me u koordinu edhe me bo logistikën, kemi fillu me diskutu, mas njëna, kusht kënë eksperta diasporës? Gërminin. Hajde dhe Gërminin e ka arë në koacion edhe u ba dhe të tri organizatat u bënëm një marveshje ku fillum dhe të tashtë implementimi. Kjo ka ndohet gjithë javën e kalume. E kemi kontaktu edhe ekipin e kryeministrit, kabinetin qeveritar dhe të tëtë. Ka qenë informuar për këtë? Po, kabineti qeveritar, dhe tëtë, po mas njëna, ata kam dojnë me një iniciativ tjetër, dhe tëtë që është fondi i diasporës. Po, prapë se prapë, ne kjo kemi mësu shumë nga tërmetin e Shqipëri, dhe tëtë ka iniciativat të ndryshme, që targetohen ndryshme, edhe për neve është shumë praktike, dhe tëtë nuk ka burokraci të tepërt, vjen kërkesa prej një komunës, kemi nevoj për këto pako, mobilizomi, fondet i mbledhim, ka vullnet për diasporës, gjdo gjë është transparente, gjdo gjë është dokumentume, edhe besoj që në këtë formë, është forma ma e mirë mi ndihmu familjeve edhe mi ndihmu punëtorëve që të vazhdojnë punën. Po, mund të më ndërlitë kjo fleksibiliteti i kampanjes. Ne jemi në kontakt të vazhdushëm me të gjitha komunat, edhe që pyte në fakt për 30.000 eurot e para. Është pa mundur për një kohë shumë të shkur, 2-3 ditë sa jemi tash në kampanjë, me imbulu krejt komunat. Ajo që ka kemi me bona, kemi me qenë kontakt të vazhdushëm edhe vazhdisht prej nevojave që kanë komunat, dhe shojmë sa pako janë kërbullu. Në cilat janë nevojat e komunave. Për shumë nëse 26 euro është pakoja, është konsideru për një familja, po? Po. Sa antarëshe? 3-4 antarëshe? Po varët ashtë, 4 antarëshe është, po që fësë është familje ma e madha, atërë ajo pako në vend që të jetë për 2 avë, a dhe të jetë për 1 avë. Për 1 avë, po. Minë për këto ndimat, a do ju shkojnë pas 2 avë prap njëjtave familje, apo kjo është vetëm për tani, edhe pastaj fokusi kalohet në të komunat tjera? Ne do të vazhdojmë, për shembull, kemi kontaktu me komunën dhe kemi thënë sa është numri familjeve që i keni në listë të ndimave, do të që kërkojnë ndimë. Sa është numri, ja, kemi në një shifër? Në Kamenicë është 700. 700 është në Kamenicë.
Ndërsa në viti është 1200, por një pjesë është duke u dërgu prej këforit Amerikan, një pjesë ndimave, ndërsa pjesa tjetër është duke u dërgu nga ne. Kështu që ne do të komunikojmë edhe me komuna tjera, kemi komuniku, për shembull kemi komuniku me komunën e Hanit e Lezit, edhe kryetari komunës ka thonë shumë i sinqert, ka thonë nuk kemi nevojë për momentin, kërkoni Që ne besojmë në shqiptarët edhe për këtë arsye kemi vendosur emrin Besa për Kosovën. Një formë po japet Besa që edhe me konsumu produkte vendore, po edhe me ndihmu familjet dhe ekonominë e Kosovës. A ka ndonjë kohë të limituar deri kur do të vazhdojë kjo si fushat? Pavarësisht se sa do të zgjas pandemia apo nuk do të zgjas? Jo, nuk e kemi caktuar për shkak që po ndodhin shumë ndryshime, edhe situata po ndryshon e papritur, kështu që kemi lënë me pa qysh po shkon njëherë. E kemi tash në lidhje Ilir Seferin nga rrjeti bizneseve shqiptare në Bavari, Fondacioni Besa. Mundën edhe ju ta përshëndetni edhe të kyçeni. Përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma. Atëherë, urime për nismën që keni marrë dhe me sa e kuptuam, vetëm në ditën e dytë është ka shkon shumë mirë, shqiptarët si duket e kam pritur shumë mirë këtë nismën që është marrë. Vullneti dhe sinceriteti iniciativës të përbashkët me prodhuesit e Kosovës, shoqatën Germin edhe rrjetin e port bizneseve këtu në Bavari, Fondacionin Besa, nuk ka ndryshe se si të shkojnë. Ne besojmë se edhe qëllimi të cilin e kemi pas qysh prej fillimit dhe në vazhdueshmëri në kontinuitet, është që prodhimet vendore të mbohen gjallë. Dhe të thotë që ata prodhues vendore duhet pa tjetër që të vazhdojnë me punë për të mbojt gjallë vendet e lira të punës. Kjo ka qenë qëllimi kryesor. Ndërsa e kemi lidh edhe me çështjen humanitare, sepse ne shqiptarët jemi edhe ndërmarrës, por edhe humanitar, kështu që kur ti gërshëton këto dy gjëra, atëherë del një diçka shumë e mirë që dhe kjo është, mund ta them se kjo është një ndër iniciativat e para që une e di që diaspora është pol ose akter edhe nuk është vetëm temë. Prandaj, unë i falenderoj të dy shoqatat për mirëbesimin që na e kanë dhënë neve, që ne të financojmë një projekt të tillë që u shkon për të mirë atyre që ne nuk mund të vizitojmë tash për shkak të koronavirusit. Koronavirusi është një armik i gjithë botës. Do të thotë, i kemi bashkuar në një farë forme forcat kundër një armiku të përbashkët në dobi të prodhimeve vendore dhe njerëzve atje që nuk mund të dalin nga shtëpia. Me zonë Zeferi, me qenë se kjo është paraqitja jote, pa në emisionin Ndrimi i Natës, na trego pak më shumë për Fondacionin Besa, se çfarë është? Në vitin 2010, me iniciativë të Anton Krasniqit, jemi ullur një 3-4 biznismen dhe kemi filluar të bashkëpunojmë dhe rodhi ideja që ne të formojmë një rjet biznesesh, që pastaj ideja ishte derit prej rjetit e biznesesh, pastaj deri në bashkitë shqiptare të avancohemi. Dhe në vitin 2010 kemi formuar këtë rjet biznesit në München, si mësafir aty kemi pas atëherë konsullin e përgjithshëm në Stuttgart, Faket Kajtazi dhe
ambasadorin Wilson Mirdita si mysafir. Pas një viti pas taj na shkoj puna shumë mirë. Qëllimi parë ka qenë të njifemi me zvetë dhe të ajapim punët njëri tjetrit. Për shembull, ne kemi, me qenë se jemi pe profesioneve të ndryshme, atëherë kërkesat, për shembull për ndërtim, që të ajapim në ratë të parë njerëzve tonë, pas taj atyre të tjerve. Kjo është e ideja që të lidhemi bashkë. Dërsa ndërtuam një fond për qëllime pamirësie, dhe kemi ndërtuar disa shtëpi, një shkollë që edhe ndryshme në Kosovë, mirë, por nuk i kemi dhonë aty në shumë pompozitet, se kjo ka qenë pranë, kjo ka qenë një knatësi që ne biznesmenet na japë në fund të vitit, në qoftë se kemi arritur që në ratë të por firmat tona të mbojmë shëndetshëm dhe të afta që të donojnë ose të dhurojnë dhe të iknoqin dikë që ka nevojë për to. Pastaj, një vit më vonë kam takuar atëherë Ibrahim Makullin në ambasadën e Kosovës dhe ja kam shpalosur këtë projekt ide të cilën ai më vërtet e ka përçafuar dhe pak më vonë me këtë brumë, do të thonë me këtë material është krijuar pastaj rrjeti i Unioni i Biznesit në Frankfurt e kështu me radhë. Do të thonë pika e parë ose shkëndija e parë për këtë ka qenë në München. E kemi edhe zonjën Sihana këtu e cila do të bashkangjitet në bisedë. Përshëndetje Ilir. Urdo Sihana, përshëndetje. Përshëndetje. A mundesh më na tregu për qytetarët cilët janë në Gjermani edhe kanë fondacionet të tëna apo kanë kompani cila dojnë më dhuru ma shumë mjete në formë të organizume, qysh mundet me qenë mundshme kjo për Gjermani? Pikrish, fondacioni BESA është edhe një fondacion që firmave për shembull, në qoftë se dhurojnë mjetet e gatshme, atëherë ata morën një, në gjermanisht duhet shpende për shajnikum, të cilin pastaj mund të heqin nga tatimi në fund të vitit. Dhe do thonë në qoftë se një firmë e jep një donacion, 40% të ati në fund të vitit ja merë shtetit, dhe të nuk e është shumë i avancun pastaj firmë në qoftë se dhurën. Fondacioni BESA ka këtë mundësi, prandaj edhe e kemi kriju që në fund të vitit ne të donojmë, po e mira e këtë mirën, ndihmë për vetë ndihmë, a këpëtën? Dhe i kemi ndihmuar për shembull, kemi një projekt për një qerë, ose për një shtëpi, një ablanic, ose për e kazë, ose ku të dhjurë, ku i kemi ndëpej, ku i kemi ndërtuar, dhe ato mjetë për shembull, se cili donator që ka jopë mjetë, ua kemi këthy një shpende për shajnikum, një vërtetim që ata kanë donë për bamirësi, dhe shteti Gjerman e njehë këtë dhe u akthen pastaj firmave mbrapa. Atëra ka dhe fondacione tjera të cilat kanë ju bashkan gjithë kauzës BESA për Kosovën diaspora në ndim. Shumë shkurt me qenë se i kemi edhe në studi edhe Astritin edhe Sianën, po do të kemi në lidhje edhe zotin Lirim Krasniqin bashditu si Gjerminit. Unë tash para 5 minuta bisedova me Lirim Krasniqin të Dardania Bamberg, dhe i cili moralisht me përgrolla dhe tha shumë shpejt, do të ulem me kryesin dhe me siguri që do t'ju mbështecim, edhe Unionit Bizneseve dhe këtu i bëjthirje dhe para pak qastësh e kam kriju një grup me ta në WhatsApp edhe u kam kërkuar njërë shumë dashamirëse mitësore që të na bashkan gjitën dhe bashkërësht jemi edhe më të fort. Bili dison nga Unionit Bizneseve dhe kanë qenë në luft, ata di se qka do të thët, po të bashkan gjitën dikosh kur jemi luft me një armik për bashkët. Zotë Severi, faleminderit shumë edhe shumë suksese në këtë nisë, me uroj që të vazhdoj, sepse gjithmonë në situatat të tila, kosovarët, shqiptarët në përgjithësi, imi të reguar humane dhe kemi ditë të bëhemi ne, përjashtim me politikanët, themi në kështë të prasë. Si që keni ju atë logën, jemi një, edhe mund të themë se ne gjithë jemi një, dhe kjo është koha kur vërtet duhet të tregojmë një solidar dhe të veprojmë si një trup. Shumë faleminderit për këtë paraqitje. Faleminderit shumë. Ndërkohë kur po dëgjojmë diaspora në ndim të ADHO-t, BESA për Kosovën, kjo në farforme sikur se po i përjashton shqiptarët apo kosovarët nga e Kosovës, ata që duan të ndihmojnë, mund të jenë edhe ata pjesë patjetër e kësaj nisme. Mund të jenë pjesë e kësaj nisme, pse jo, po ne kemi konceptuar në formën që më shumë tjetë fokusin e diaspora. Dhe të edhe jo pse edhe ata nuk jënë duke kalu në krizë,
edhe pse ata duke u përball me kriza të shumta, shumë firma, shumë restorane janë të mbyllur. Shtetet ku operojnë këta kanë shumë mundësi që t'i përkrahin këto biznese në vendet ku. Gjermania ka dalë me një paku financiare jashtëzakonisht përkrahse ndaj biznese. Zvicra, njëjtën gjë. Suedia, shumë vende tjera ku janë koncentrimi i diasporës tonë, shtetet janë duke i përkrah. Ndërsa Kosova, ne nuk kemi shumë kapacitete që të bazohemi në shtetin. Ashtu ajo është thënia e moç me gjithuaj. Mos pyesim çka bën shteti për neve, po çka kemi me bën na për shtetin. Kështu që kjo iniciativë ne nuk është që nuk kanë ardhur mjetet dhe nuk kanë marrë mjetet për diasporës. Po ne vetëm po them, hajde ti shfrytëzojmë në formë të mençur. Do të thotë që cikli i shfrytëzimit të këtyre mjeteve të mbetet në Kosovë, sepse kanë ardhur remitencat më herët, edhe janë fut vetëm si tranzit. Do thotë qytetarët i kanë blerë produktet pa marr parasysh prej kajt ka qenë, e ka kapë ka blerë se ne vetëm hajde të qesim në nivel tjetër. Që ato produkte që prodhohen në Kosovë janë familjarë tonë që punojnë ato. Hajde ti përkrahim. Pikrish e përmendet që shumë shtete evropiane edhe në Shëbaku jetojnë shqiptarët, kanë bë pako emergjente. Një pako të emergjensës e kanë bë në Kosovë për bizneset. Për deri sa po e gjerojmë këtë emision, është duke shkuar kuvendi, edhe PDK-ja ka thënë që kjo pako duhet të zhërohet në 320 milion euro. Nga 170 milion, sa i ka dhënë qeveria. A mendon që mjaftojnë kaq 170 milion sa i ka dhënë qeveria për bizneset në fillim, apo duhet të përkrahet ajo ideja PDK-s për 320 milion? Për fat keq jemi me një... Pa dashur ta politizojmë me parti, po... Çështja është që në unë e pash një video më herët, do të thotë opozita në Portugali, ku thana jemi një me qeverinë dhe do të punojmë bashkarisht që të kemi politika që të dalim nga kjo krizë, do të t'i ulim shpatat, punojmë bashkarisht... Në një vend ku kam pas probleme politike. Probleme politike, do të thotë. Për fat keq ne nuk po... Ari mas së pari politikat e përmburojnë mbrojtjen e shëndetit të unifikojnë mes pozitës e opozitës. Letë pastaj të flasim për ekonomi, dhe tëtë politikat esenciale për mbrojtjen e shëndetit dhe jetën e njerëzve, politikant jënë duke u përla me zveti a duhet gjendë jarëzakonçme, a duhet ajo, a duhet kjo. Të bizneset është duke ndodhe njëta gjë, dhe tëtë në vend që opozita dhe partia që është dhe tëtë në pushtet, të ullën të e mirë, ajde se kjo nuk është për të mirën e disa politikanëve, është kjo për me mbajt gjallë ekonominë e Kosovës për një periudha fagjate. Hajde të gjemë një gjutë për bashkë, pa i shiku votat, pa i shiku implikimet, kapitalin, politike, këto, po vetëm të jemi sinqert që të përkrajmë bizneset edhe vendet e punës. Kjo nuk është ka ndodhë, po politizohet në tej mase, pyetje më përgjigj, shumë direkt, a është mjaftueshëm 170 milion, është mirë që kemi një pako, më mirë se mos të kemi fare, është hap në drejtim të duhur, por nuk besoj që është mjaftueshme, sepse ne vetëm i kemi hub, thua se 10 ditë prej se është prezentu kjo pako, dhe nuk kanë fillu mjetet të shpëndohen në ekonomi, atërë do tjetë edhe më pak mas disa jave qëfse këto mjetë e nuk shpëndohen. Qëfse delë qeveria me një pakot të dytë, do të që me një herë, do të pas kësoj, atërë mund të shikojmë me qëfar shifra po delë. Po qëfse delë edhe me një pakot tjetër që është 100 milion euro, atërë me të vërtit po flasim me një shumë mirë relativisht të ullë. A do tjetë edhe infuzion pikrish kërkesa e kryeministrit në detyrë ndaj diasporës për të ndihmu? Shiko, edhe në skenarin matë mirë, në qëfëse më lidhen nga diaspora, mund të më lidhen 5-10 milion. Skenarin maj mirë. 5-10 milion në këtë situatë ekonomike nuk jënë mjaftueshme. Ne po konceptohemi gjithmonë të mbrojmë familjet në nevojë, është mirë, duhet, po ne duhet fokusohemi me mbrojt vendet e punës. Sëpse në qëfëse ti e mbron një familje me rast social, e mbron për 12 muaj. Po qëfëse e mbron një vend punës, mund është me mbrojt për 3 muaj sa egziston kriza, që mos shëndrohet në rast social për 12 muaj. Në më dhanë, ti e ndihmon aty ku duhet. Rastet sociali në këtë rast nuk mundemi mi punësu
ne po punojmë, do thot, ne kemi zgjedh formulën. Edhe mi mbrojt vendet e punës, po edhe mi ndihmu rastet sociale. Tash, për neve është çudi kur komunat qohën me pare taks paguzve blejnë produkte, pako esenciale për familjet, me produkte Turqisë e vendeve tjera. Cila komune ka bëhtor? Kjo, po flasim me emra, po dut. Andikon kjo ndoshta edhe në çmim, ndoshta se produktet që importohen, janë ndoshta edhe më të tjera. Nuk ekziston vedia në atë aspekt. Nuk është ajo për arsye. Ndoshta po me underlidh kjo që ka qenë e mira, po që na ka pëlqyer gjithve në kampanjë kur e kemi dizajnu, ka qenë kjo ndihma për Made in Kosova, për produktet që janë të Kosovës. Përveç asaj që delet dhe një çmim i lirë, ne për shembull në rastin e vitit kur ne do të shkojmë të dorëzojmë 500 pako, të cilat janë dhëruar prej fundacioneve dhe 100 pako do të vinë nga vetë prodhues të vendor. Domethënë është një farë e ndërlidhën, domethënë gjithë zinxhiri ku të gjithë nga pak po dhërojmë. Pastaj për të dalë tek pyetja e mëhershme dhe gjithë përfshirja, ne kemi filluar me Kosovën, po njëra ndër programet e Gërminit që po mundohet ta zhvilloj tash disa vjet është edhe kjo filantropia. Kemi filluar me Global Albanian Foundation, që është fondacioni global shqiptar me bazë në New York, ku janë edhe ata, domethënë mbështetës të kësaj kampanje, ku përmes tyre është hap faqja në Facebook, sepse ne nuk mund ta hapim si Gërmin në Kosovë, është dashur hapet nga Global Albanian Foundation. Kemi ndihmuar në rastin e Metit, ku janë rrit dikon dhe 250.000 euro fonde nga diaspora, njëjt po ndodhë tash, e kemi edhe një fond i cili po shkon tash ta po flasim në Shqipëri, nga Global Albanian Foundation, i cili do të del në përkrahje të mjekëve dhe infermierëve atje. Dhe jemi veç sa jemi fut në emision, filluan diskutimet në grup falni, për fillimin e një kampanje edhe për Preshevën, veç jemi të punu, dhe më thonë që me zgjeru këtë rjetë bazume në nevoja që shkemi. Okay, e përmduke se kemi edhe Lirimin në linjë, e këshumë pyt pikrisht për këtë kampanjën për Preshevën, se si është gjendja, si e keni pa gjendjen që keni vendosë për me njësë kampanjën e tilë. Lirim, përshëndetje. Apo na dëgjon? Na po të shohim, po me dëgju nuk e di apo na dëgjon. Mirë, do të themi me njëherë pas ta kemi sërish lidhjen me Lirimin, që si duket ndoshta kemi probleme teknike edhe me Skype. Kam një pyetje për zotrin Panxha. Rrëtet që pa tjetër, fillim është një, më pas tjetërën. Rrëtet që milion euro remitenca kemi pasur nga diaspora vitin e kaluar. Vetëm në dy muajt e parë janë dikunës nuk a bëjnë 123 milion euro remitenca që kanë ardhur në Kosovë. A mendon që këto remitenca do zvoglohen në këto muajt e arshëm nëse pandemia do zgjasë shumë edhe shqiptarët në diaspori humbasin punë? Definitivisht. Në vitin 2020 do të kemi më pak remitenca. Sa do të ulen, sa është përqindja, ajo është shumë vështirë të përcaktohet, sepse ne po përballemi me një krizë ekonomike, me një krizë që e dim kur ka fillu, por nuk e dim kur do të përfundoj. Edhe kjo është sfida kryesore që po përballen ekonomistë në shumicën e vendeve të botës. Sepse disa kriza 2008-2009 ka qenë krizë financiare, po me ndikimin e ekonomisë edhe institucioneve të ndryshme, është përballu do të thotë, dhe kemi pas një kemi mujtë me parashiku se sa do të gjatë në formës e tjetër. Po tash po përballemi me një krizë komplet tjetër që nuk është ekonomike, është krizë shëndetësore. Nuk është vetëm ekonomike. Shëndetësore që nuk e dim sa do të zgjatë ky virus, sa do të ketë mutacion, të bëhet më i rrezikshëm, më të fortë. Por nëse zgjat për 3 muaj për shemb. Për 3 muaj prapë se prapë do të kemi. Kemi ulje të remitencave, do të kemi ulje të vizitave të... Po, vizitat të duket shumë vendet të botës do t'i ndalojnë deri në fund të vitit. Gjermania, për shembull, edhe këto. Kur e bënat pyetit sa do të gjatë kjo fushat, ne pikrisht e kemi parashikuar që qofse kemi edhe munges të vizitave nga diaspora që të vinë, që ata një infuzion i madhë, sepse përveç remitencave, diaspora prezentohet edhe si pjesë e turizmit. Të tyrat nga turizmit, jo një pjesë e madhe nga diaspora. Dhe thëtë, ne në saj përket vitit 2020 do të përballemi me vështirësi jashtëzakonisht të mëdha ekonomike, po si do të menaxhohet kjo nuk varet vetëm nga sektori privat, por varet edhe nga institucionet tona. Nëse shkojmë në zgjedhje në këtë periudhë,
atëherë edhe ma vështirë do të kemi, sepse shumë investimet qeverisë nuk do të realizohen. Kështu që janë shumë indikator, por do të kemi ulje të remitancave. Po, çështja është që me këto projekte që i kemi filluna, së paku një pjesë të këtyre remitencave të kanalizohen përmes këtyre iniciativave që po fillojnë, qoftë të qeverisë, qoftë e jona ose kush do tjetër që fillon fushat të tilë, sepse tash ka fillu dhe një fushat tjetër për blejet vendit për përkrahet prodhimeve vendore, dhe ajo duhet të përkrahet, dhe të nuk është që këtu kemi konkurencë njëra me tjetërën, po gjithë punojmë bashkarisht për një qëllim të vetëm është që përveç shëndetit publik të ambojmë edhe ekonomin së gjallim. Oke, lirimin e kemi tashmë në pjesën tjetër. Jo të studios, për të përshëndetje, Lirim. Mirë se rjerë dhe sërish në ndrimin e natës. Mirë se rjerëta sërish, veç tash për një vendi tjetër. Ju përshëndes nga diaspora, faktikisht. Edhe mërë mirë që jeni të diskutu një temë shumë transishme, që është shumë aktuale me situatën në cilën jemi duke kalu. Kështu që vjen mirë që jam sërish me juve për ta diskutu këtë çështje. Vend nga diaspora, si nga vone kurios. Po mra pa e keni hartën, po nështë të smëni me gjithë. Unë jam në Vienë aktualisht në Austri, kështu që ju përshëndes nga Vienë. Në studje kemi edhe Astritin edhe Sianën, e cila nga tregoj pak a shumë edhe për projektin Preševa, që keni fillu me diskutu. Si është gjendja në Preševë që keni fillu me marë një iniciativë t'ilë? Po, unë isha duke i dëgju në vazhdimësi të kësaj që e kemi njësë në Kosovë, dhe më thënë përmes tërheqjes e donacionave nga diaspora me qëllim të ndihmës e familjeve në nevoj dhe njëtën ko prodhuës e vendorimi, duke pa që këtë iniciativë, dhe më thënë në këtë koncepta të zgjerojmë edhe më shumë në gjitha vendet anë ku jetojnë shqiptarët në Balkan. Si po funksionan në Preševë? Kjo vetëm nismë është. Apo jemi të drejt karqi diasporës ne kosovarët kur i kërkojmë qovë vetëm për vota ose qovë vetëm për remitenca dhe për me ardhë në Kosovë, për me shtunda është edhe bugjetit Kosovës para ma shumë nga turizme. Infuzion. Apo jemi korekt që gjithmonë po kërkojmë infuzion nga diaspora? Na jemi me një mënyrë shumë të pa drejt ka shqit diasporës, përshkak se kur na nevojitet ndihma e kërkojmë kështu në vazhdimësi, mirë po kur diaspora tenton të bëhet pjesë e jetës politike, shoqërore dhe ekonomike në Kosovë, atëherë ju themi që jo, po ju nuk jeni duke jetu këtu, nuk i dini rrethonat qysh janë, kështu që nuk mundeni me uvo pjesë e aktivitetit politik, ekonomik dhe social. Kështu që në këtë drejtim jemi në kozat pa drejt, përshkak që ndihmën e pranojmë dhe kërkojmë vazhdimësi, mi po nuk lejojmë që diaspora të bëhet pjesë integrale e shoqërisë tonë. Më erët e diskutu... Nuk ishe pajtu? Panë që apo thotë nuk pajtohem, pse? Unë fakt... Po nuk isha pajtu, së në vetë që më pjesë e diasporës, që më këty para 10 viteve në Kosovë, dhe tëtë që unë e besoj që një numër i madhe i qytetarve të diasporës kur vinë në Kosovë pritën mirë, që nga familjare, që gjithë... Pritën... Po, është shumë e rëndësi, ka individ që dalin me shkrime kundër diasporës, po ajo është një pakicë shumë e vogël. Diasporës kush ka dashë në ardhë më këthy me jetu në Kosovë, ke mujtë me hjedhen politikë, edhe ke mujtë me hapë firmë, edhe... Edhe ti ke jetu në diasporë, edhe unë kam jetu në diasporë. Me gjithat shkrimet, fjalet, viteve të fundit, të ndrejt, po... Pra për dhëmëne, unë i kemi... Lajmi senzacional, që fëse dikur shkrum për diasporën, shumë ma shpejt shpërndahët, sepse dikur që e lavdërën diasporën. Tjemi të sinqet. Unë e di shumë njerëz në rrethin e gjanë familjarë, pastaj në shëqërorë, e shumë tjerë që me diasporën i kemi mardhanet shumë mirë. Po në skenë e politikën këtë jam prezent, ishtë do është po këtë e ndë një përfatësu si poblin kuvendin e Kosovës nga diaspora. Ajo është qështje ligjore që nuk o miratu për me pas deputet nga diaspora. Po, ama ja fëllë shumë për drejta të diasporës që mohohen.
edhe nuk është e drejtë që me fol për diasporën, edhe me marr vendime për diasporën pa pas diasporën të përfshirme në tryeza. Kështu që për nashta për ato më shumë. Mas nëna është çështje edhe tjetër, tash vonë ka filluar diaspora me u aktivizuar, me u organizuar në forma që janë partner i duhun si organizata. Dorsta ka se di edhe më herë dhe fuçi ka, jo, gjithmonë kanë diaspora. Jo, ti ke pas organizata diasporës, diasporës që ka qenë me LDK-n, ka qenë me PDK-n, edhe ata nuk janë marrë mi mbrojtje drejtat e diasporës në përgjithësi, po kanë thonë ajna me LDK, na me PDK, na me vetëvendues ose na me ato. Do thotë neve na ka munguar një diasporë neutrale që mirët me basë diasporë, nuk është leju diaspora neutrale me qenë sepse është frytzu për grumbullimin e mjeteve në favor të partive. Dhe ne na hapën një debat në studio, kështu që e ke fjalën edhe me reagu. Me ndërlidh me ato që e tha Astriti, pajtohna që zërat kundër integrimit të diasporës janë një pakicë Kosovë, mirë për në anën tjetër, kjo pakicë merë shumë vëmendje në disa raste të panevojshme. A kemi pakicë? Mirë po, është një shenjë pozitive që pavarësisht këtyre zërave, diaspora asnjëherë nuk ndalet se kontribuar. Apo më dëgjoni? Po, vazhdo, si duket zoni po vjen me vonesë, kështu që thuaj mendimin deri në fund dhe pastaj ndërhyjmë ne. Apo më dëgjoni? Po. Si duket kemi probleme dinë. Jo, me vonesë e dëgjon zërin. Unë e kësha shtu që i pa diasporën, Kosova nuk mundet me mbjetu, këto është. A jemi që ka shumë të varën nga diaspora? Shumë jemi të varën nga diaspora, sepse pikrisht është remitencat, vizitat e tyre, pastaj edhe mustarojmë se kemi shumë shqiptarë që kanë metë jashtë Kosovës gjithë pandemi, edhe ata janë duke qëndru të diaspora. Nuk është që përshkojnë hotele dhe po qëndrojnë hotele, po diaspora i ka hapë dyrt edhe për ata. Mustarojmë, na jena nga ata popoj që më shumë të jasë e kemi qytetarë që jetojnë jashtë trueve shqiptare se që jetojnë mrena trueve shqiptare. Si në Shqipni, si në Kosovë, si në Malzi, si në Macedoni, dhe të kemi më shumë shqiptarë që jetojnë në Amerikë, krejtë të vene bashkë, se që ebrejt, si grekt, edhe ata, dhe të të kështu që ndështë ta për të remitencave me shtuna, kemi shumë shqiptarë cilët janë shumë sukseshëm edhe janë shumë të zotë në punat që i bëjnë jashtë Kosovës, kështë kjo është një vlerë shumë e madhe cilën ne kemi një rjetë profesionistëve shqiptarë jashtë që mui me shfrytzu ekspertizën e të në përvojnë e të në. Dëmë thonë, të shqyqojmë diasporën për të remitencave, ata ka një vlerë shumë të shtume që mui me jajopë Kosovës në format të ndryshme dhe në nivellet të ndryshme. Rëndësishme është të gjejmë format të duhura që ta krijojmë këtë lidhje mes shqiptarëve cilët janë në diaspor dhe bendit om. Gërmini, organizata cilën ju bashkëdrejtoni me Lirimin, sa po bënd që ti kanalizoj këta ekspert edhe ju të merë një ekspertizën e të në për qështje të ndryshme, qoftë ato ekonomike, qoftë për turizm, qoftë ndoshtë edhe për arsim? Po, njëna për programëve të Gërminit është përfshirja e profesionistëve shqiptarë në diasporë, cila, dëmë thënë, i përfshirja ta jo vetëm Kosovë, po edhe në Shqipëri, ne kemi edhe një memorandum bashkëpunimi me Ministrinë e Diasporës në Shqipëri, dhe ka profilet të ndryshme cilë të vinë për një kohë caktume, dëmë thënë, programi përfshirën prej 3 javë deri në 6 muaj, ku shpenzimet mbulohen nga donatorë, dhe ata mund të vinë të japin ekspertizën e tyre. Ideja kryesore është që të japin ekspertizën e tyre në institucione e vendit, përshka këtë numrit më të madhë të punojnësve që janë aty, po kjo nuk e përjashton edhe universitetet, sektorin e IT-s, apo dhe sektorit tjera shëndetsis, cilë vazhdimisht janë shumë të gatshëm për me ndimu. Atër, me qenë se mi fare në fund, të këthejmë edhe një herë. Po, jo? Të këthejmë besës për Kosovën. Të këthejmë besës për Kosovën. Vitia edhe Kamenica, dy komunat të cilat do i marim dimat këto dit. Cilat jenë komunat e radhës me të cilat do të zgjerohane? Po, shiko, jenë komunat në karantin, që dhe të të Malisheva dhe Klina dhe të qikojmë se a kanë marë atë ndimë nga kry që koqë apo nga iniciativat tjera, shu që është dialog e vazhdushëm, për ne kemi si cak Klinën dhe Malisheven
si komunat e arshme. Mos harojmë që na nesër do të shkojmë në Viti, do të thotë, ku do të shkojnë me prodhues dhe me gjithë, edhe shpërndarja e këtyre ndihmave mbart në vetë rrezik, do të thotë që nuk është bash mas lehtë në këtë fazë kur po përballet me një krizë, kështu që është një punë që duhet t'i vlerësojmë për prodhuesit edhe për kushdo që është në teren që do të mirët me këta, si nga zyrtarët komunal që e me njëherë kanë shfaqë që ka dishmërinë që t'jenë bashkëpunus, edhe t'na përkrajnë, do të të derisa ajo pak këtë të mrinë të familja që ka nevojë. Do të kur na kanë thonë Vitia që është një komunë relativisht e vogël, janë 1200 familje në nevojë, po flasim me një krizë, jashtëzakonisht madhe, sepse është një komunë që edhe në të kaluar nuk është investuar shumë në këtë komunë, edhe këtu po shihen tash pasoja që 1200 familje është numër i madh. Po ne besojmë që ekziston vullneti i qytetarëve tanë, në qoftë se një familje e përkroa një pako nga diaspora, atëherë ne kemi zgjidhur një problem të madh sa i përket ndihmave. Ku edhe një herë ku mund t'i dhurojnë të hollat? Në Facebook, në faqe. Besa për Kosovën, e lypi në search dhe del, kemi publiku, na ka publiku klubi, organizata Gërmen, Global Albanian Foundation, të gjithat e kemi në main page. Ndërsa aty janë të gjithat vënat se si. Janë të gjithat kampanjat, veç me bo një përmledhe shumë të shkurt. Facebook, Besa për Kosovën, donate me një kartel shumë thjesht që e ke mundesh me dhuru, e mira këtë kësaj është 100% aty në fondeve, shkojnë për produktet made in Kosova, të cilat paketohen dhe shkojnë për një familje në nevojë në komunat ndryshme Kosovë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Suroj që të vazhdoj edhe shqiptarët të vazhdojnë të jenë human ashtu siç e kanë ndihmuar veten gjatë gjithë kësaj kohe. Ndërkohë gjatë emisionit keni pa her pas here edhe faqen e Facebook-ut se ku mund të hyni direkt edhe për dënuar të holla. Faleminderit. I was running for the king.